Një rovatje pa një itinerar të qartë, ku qëllimi kryesor ishte Molotovi drejt institucioneve të Tiranës dhe thyerja e pronës publike nëpër rrugët e kryeqytetit, ishte protesta gati 3 orëshe e PD-s e thirrur për të nisur atë që e cilësojnë mosbindje civile. Me Sali Berisha në arrest, shtëpia e protesta u drejtua nga Dyshja, Flamurnoka dhe Gazmend Bardhi, të cilët gjatë gjithë kohës e komandonin aksionin përmes telefonëve dhe sqarimit me njëri tjetrin. Marshimi nisi nga selia e PD-s me Bardhin dhe Nokën, të shoqëruar me drejtues të tjerë të partisë që u drejtuan në këmbë dalesës së parë, asaj para kryeministrisë, teksa rrugës ndaluan ecjen disa herë. Paralelisht nga selia e partisë së Lirisë u nisi Ilir Meta, i cili nuk u bashkua në asnjë moment me drejtuesit e PD-s, por as me bashkëshorten e tij tashmë në proces divorci, kryemadhi, dhe ajo e pranishme në protest. Kreu i partisë së Lirisë u pa vetëm para kryeministrisë, duke mos marrë asnjë rol protagonisti në aktet e dhunës që pasuan. Kjo ishte pjesëmarrja në momentin kulminant para kryeministrisë, pamje të siguruara me dron, ekskluzivisht nga Report TV. Vetëm 12 minuta zgjati qëndrimi para godinës së qeverisë, e cila u bë viktima e parë sulmeve me Molotov, ndërsa tensionet nisën sërish nga Bardhi e Noka, që fillimisht u shtyn me kordonin e policisë. Flakës nuk i shpëtuan as pemët në oborrin para kryeministrisë. Ecejaket pa orientim nisën në rrugët e kryeqytetit, ndërsa gjatë gjithë rrugëtimit ju vu flaka një pjesë të koshave të mbetjeve, një stacioni autobuzi, ndërsa u shkatrua thuajse çdo banderol publicitare. Stacioni i dytë i hedhjes së Molotovëve ishte godina e Partisë Socialiste, e pa ndodhur më parë kur një seli qendrore e një partie politike sulmohet në këtë mënyrë nga një parti tjetër kundërshtare. Molotovove dhe flakës nuk i shpëtoi as Ministria e Brendshme. Ndërsa në një moment shpëtoi mrekullisht edhe ky punonjës policie. Blut njoftuan më pas se ishin 10 uniformat e lënduara, disa prej të cilve ushtruan në spitale. Persona të maskuar, të veshur me të zeza, kryesisht të rinj, ishin protagonistët më të zellshëm të akteve të dhunës. Bashkia e Tiranës u bë stacioni i katërt, ndërsa Molotovove nuk i shpëtoi dhe Ministria e Infrastrukturës. Ndërsa ata disa mijëra protestues që ishin mbledhur që në fillim kishin firuar në disa qindra, siç shihen edhe nga këto pamje me dronë të Report TV, në një moment kur krerët e PD-s po vendosnin se çdo të bënin për hapin e radhës. Parlamenti, institucionin të cilin e kanë braktisur për të dalë në rrugë, ishte tentativa e radhës, por këtu policia, e cila deri në këto momente vetëm kishte menaxhuar situatën, i ndali me gaz lotësjellës protestuesit, të cilët u shpërndan me shpejtësi. Ecejakja e fundit, ajo në drejtim të selisë së partisë, aty ku edhe nisi, ndërsa mbylljen e bëri numri 2 i Berishës, Flamur Noka. Sot startuam nga parlamenti në rrugë. Ne do jemi këtu të vazhdojmë mosbindjen civile. Sot ata janë duke u dridhur, ata janë të tërbuar, sepse forca e qytetarve i ka kallur datën. Hapi i parë i mosbindjes civile. Me një numër protestuesish, jo sa që kishin paralajmëruar, me organizim pa busull edhe ky akt disa orësh i radhës i mosbindjes civile u mbyll, teksa prapin e radhës të opozitës që kërkon të imponohet për qeveri teknike, mbetet vetëm për tu pritur.